Atyre tani këpurë, atje këpurë këto. Në më kujdes ku ti ma mi mbledhe këpurët me pas kujdes ku ti jekët, do të me pres mi prej, e di pse, unë e pe thej trungun. Do të thejet trungi, ose të prejet me breskë. Shkaku kryesor i kësaj është se duhet të jenë këto duhen të jenë këto farat të mbeten këto dhe kjo të rilinda, po të nuk ban të jekën farat. Ta. Këtë po, këtë këpurë sot, pa. Këtë këpurë sot nuk e ha. Mm. Unë e mendoj ta marr me vete n'banesë dhe ta bëj, ta pregadis, të gatuj, ta gatuj. Me thonë tjerë, është me kohën për studimet shkencore nuk e di për sa kohë duhet një këpurë të rilindë. Mirëpo vrejtja numër një e imja është kjo. Domethënë këpurdha nuk bën të hjeket me rrënjët dhe. Me rrënjët e tij e damton rilindjen e saj. Kuptoni? Mm? Të keni kujdes. Atë është diçka që sot dje del edhe nesër. Po më kuptoni? Unë, po, mm? Ah, ich wollte euch erklären, wenn man Pilze sammelt, ja, so wie dem Fall ich, ja. Ihr wisst schon Bescheid, ja. Man darf nicht, man darf schneiden, man darf nicht auch mit Wurzel mit alles mitnehmen, weil das der Ort dann bleibt tot. Hm. Ja. Es heißt, gibt auch die Regeln in Deutschland, aber bei uns gibt es nicht. Es heißt, die Regeln sind auch, wie viel, was für eine Summe darf man sammeln, ja. Die sind geschützt, ja. Ich sage, in Deutschland darf man so bis eine Kilo in Wald sammeln, ja. Alles, was mehr sammelt, ist Delikt. Derisa te na nuk ekzistojnë ligjet dhe nuk ekzistojnë saktësia që e caktojnë në kuvend ose në debatet e ligjeve të reja që janë, nuk ekziston ligj në Ballkan sa kilogram ki të drejtë nga natyra të marrë të mbledhësh këpurdha, po? Mm? E besoni këta? Pra ju kujtoj edhe juve juristëve dhe që jeni ju të më të vrejtë që me tonë, domethënë, ekziston edhe sasia se sa mund të merret nga vila e këpurdhës nga natyra se nga vendet dhe si të vilet këpurdhët. Domethënë, do të jenë teknik edhe do të të bëhet trajnimi. Trajnimi se si merret aja një këpurdhë dhe si merret këpurdha me në vendin ku është shfaq këpurdha është rritur dhe të ketë kujdes që mos të merret krejt. Bishti nuk ban më mi këput krejt, do të mu prej. E kuptani edhe këta. Kumonën se kam këtu, mi kallzua. Nuk e kam këtu. Pre, kumon pek një valla. Pek, atë kanë, jetë Tiranës nuk kanë ikë, Tiranës janë kallzu të fort. Në Tiranë nuk ka ikë publik për kumon.